je delfini që kam takuar. Gëzohem që të shoh sërish. Si e ke mamanë, a është mirë? Oh, ej, po pse shkon larg? Ndalo! Ku do të më çosh? Na mbetet vetëm të shpresojmë që ceremonia të zhvillohet pa probleme dhe që të dalin parashikimet e Madam Takit. Ah, shikoje, të duket se kjo është koha e duhur që të fillojë t'i bjerë. Çfarë tipi? Prit, e kam dëgjuar më parë këtë instrument. Duket si një flaut magjik. Momo, a je ti? Ku po shkon tani? Kthehem pas pak. Momo, a je ti? Ku je fshehur? Nuk po të shoh. Po ku Shikoni jemi kështu? website-in nese A po e mund ta di ndiqni në çfarë direkt vendi më kete ke sjellë? film serial në Shqip Kinema, sepse sëri faqet tjera Kajtos. vetëm vjedhin filma dhe serialet tona dublim në Shqip. Jo, të lutem, mos më braktis tu. Prit, të lutem. Kajto! Ej, po çfarë po ndodh këtu? Hë? Je pikërisht ti. Dëshiroja prej kohësh të të shikoja. Ta dish se sa kohë të kam kërkuar. Të lutem, mos u largo. Çfarë ke? Ti je e rëndësishme për mua. Me të vërtetë? Seriozisht po e thua këtë? Si ka mundësi që shoh tek ajo fytyrën e Lucias? Po ja, unë... Ja ku arritëm, është pallati i mbretërisë së Paqësorit Verior. Shumë mirë, Dark Lovers. Ndërkohë që unë luaj një pjesë që i dobëson shumë të gjitha sirenat, ju do të shkoni të kapni disa princesha, e kuptuat? Ura! Mund të kërcej me muzikën e një pjese të luajtur nga padroni im i adhuruar. Sa emocione që kam! A mund t'ju kërkoj që të luani rolin e trëndafilit të zi? Si guxon? Nëse është dikush që mund të kërkosh diçka, ajo jam vetëm unë. Më vjen keq, erdhe.